Në kuadër të fesës së 7 marsit, Shkolla Hasan Koçi në Shkozë dhe Shkolla e Re në Kënet kanë organizuar aktivitete me tema të ndryshme, ku përfshihet marrëdhënia nxënës mësues prind. Këta mësues, veç edukimit që përcjellin tek nxënësit çdo ditë, duan t'i tregojnë këtyre të fundit që është shumë e rëndësishme marrëdhënia që ata duhet të kenë me njëri tjetrin. Dua të përshëndes gjithë mësuesat të shkollës time dhe gjithë kolegët në gjithë Shqipërinë për festën e 7 marsit, festën e mësuesit, për profesionin tonë që është një profesion shumë i rëndësishëm dhe është një profesion para cilit përkulemi të gjithë, sikurse unë para mësuesve të mi, të cilët më kanë sjellë mua në këtë ditë sot. Atëre, ne sot kemi bërë një aktivitet të madh me temën gjithë përfshirja. Nuk është vetëm e mësuesve, është e nxënësve, komunitetit, e të gjithëve. Duke qenë gjithë përfshirje dhe nxënësit të kuptojnë dhe fëmijët dhe komuniteti që jemi të ndryshëm dhe duhet ta pranojmë njëri tjetrin me ndryshimet që kemi. Në këtë 7 mars, normal që ne kemi ardhur me një plan të detajuar aktivitetesh, sipas uzimit që kemi marrë nga drejtoria arsimore rajonale. Ashtu si kurse në çdo fest që ju jeni dëshmitar, edhe sot ne kemi hapur një foto ekspozit ku pasyrohen mrekullit natyrore të qytetit tim. Kontribut i mësuesve, i nxënësve dhe i prindërve. Nga viti në vit dhe nga marsi në mars, gjithçka ndryshon, por ajo që do të mbetet për herë në kujtesën tonë është pikërisht 7 marsi, dita e mësuesit, apo ndryshe si quhet edhe ditëlindja e shkollës së parë shqipe.